kthehet për në Sham. Pas 6 muajve në Sham të bohen me një tubim që quhet Mu'tamarul Jabiyya. Mu'tamarul Jabiyya dhe shtirtohet kush do të jetë halife në Sham, nga se nuk pajtohen disa pishamlive, në veçanti familja Amawive, kokën e tij dhe Mirwan ibn Hakem, edhe pse kur qenat e Mirwan ibn Hakem transmetojnë rivajete se ai ka mendu vetë prej Shamit të shkojë në Mekke dhe t'ja jape besën Abdullah ibn Zubejrit, për çka se në këtë zaman thot nuk ka ma meritor për khilafet se Abdullah ibn Zubejri. Mirë po disa këshilltar e kanë frenu dhe kanë dalë dhe kanë thonë nuk pajtojmë se i khilafeti del pishami. Pa ata dhe Husein ibn Numeir, ki ka qenë shkaku që ja ka propozu të venë në Sham, se ka ditë se nëse nuk venë në Sham ka mu ba fitne në Sham, nga se ka njoft popullin dhe ka ditë mentalitetin. Pa ata dietar të historisë thonë propozimi Husein ibn Numeirit ka qenë i qellum, ndërsa vedimi Abdullah ibn Zubejrit ka qenë i gabum, edhe pse Abdullah ibn Zubejri në këtë rast nuk e ka pa të arsyeshme të del Sham, nga se thot nuk kam njerëz që më përkrajnë në Sham si që më përkrajnë në Mekë. E para dhe dita ato që luftuan gjenë në Medine na propozojnë diçka, unë e tash mu pajtu kanë mu mojdhnu Medinasit që gje kanë luftu me ta. Për ata propozimin e Husein ibn Numeirit, Abdullah ibn Zubejri nuk e pranon, dhe këta në ka shumë detaj. Megjithatë nuk e pranon që të shkon në Sham. Në Mu'tamarul Jabiyya, pa kongresi Gjabjes, takohen dhe thojnë kush është meritor të jetë khalif. Propozimi i parë Abdullah ibn Omer. Ka thënë Abdullah ibn Omer, njeri që i frikët Allah, sahabiu i pejgamberit Allahut. Megjithatë Abdullah ibn Omer nuk është për khalife për çka se është i dop. Numër 2, thot ven Abdullah ibn Zubejr, ma meritor se Abdullah ibn Zubejri a ka. Kush ish ai qëli që ndroj me Uthman ibn Affanin ditën kur e mpitën Uthman ibn Affanit për pas Abdullah ibn Zubejrit. Pra ojë Shamli, qka do një qeter? Abdullah ibn Zubejri është një anim i cili e ka mbrojt Uthman ibn Affanin, që të në jetën e juaj e keni lip gjakin Uthman ibn Affanit. Mirë po, kanë po dimangësi të Abdullah ibn Zubejri, ka thonë, nga se Abdullah ibn Zubejri është rebelun ndaj di khalifëve, Jezid ibn Muawijes dhe Muawija ibn Jezidit. Për ata nuk është i përshtatshëm që të zgjedhmi ata, kemi frikë se do të na rebelojnë njerëzit. Qëli i treti, ma meritor është Khalid ibn Jezid, vëllau Muawija ibn Jezid. Megjithatë ka thënë Khalid ibn Jezid nuk është i përshtatshëm se është shumë i vogël. Na jena në kohën e fitnes, në veçanti kur Iraki, Hijazi, Egjipti, Jemeni ja kanë dhënë besën Abdullah ibn Zubejrit. As kethet në këtë zaman njeri që nuk ka përvojë si khalife. Për ata kjo është datë që kalon khilafet prej familjes së Sufjanit në familjen e Mirwan. Mirwan ibn Hakem, njeri i zgjuar dhe njeri dinak deri në masën e madhe që ai më i përshtatshëm. Mirwan ibn Hakemi të zgjedhet si khalife dhe në Sham e zgjedhin me vitin 64 të Hijretit Mirwan ibn Hakem si khalife i muslimanëve. Pra në këtë rast janë prezent di khalif. Megjithatë, Mirwan ibn Hakem nuk jeton gjatë. Në muajin Ramazan të vitit 65, 3 ditë para se me përfundu Ramazani, vdes Mirwan ibn Hakem pasi që i mush 63 vetë. Mi pa i nuk vdes pa lën vasijet. Kanë lën vasijet? I lën digjem të ti. E lën Abdul Melik ibn Mirwanin dhe Abdul Aziz ibn Mirwanin, babën
e Omer ibn Abdulaziz. Të parin e le Abdul Melik, dhe ditin nëse vdes Abdul Meliki, e len Abdulaziz ibn Marwan. Abdul Melik ibn Marwani ka qenë njeri që ju ka frikë Allahut Azza wa Jall dhe jetën më të madhe e ka kalu dhe ka jetu në Medinë. Ndëgjë çka thot Abdullah ibn Omeri për Abdul Melik ibn Marwan, posti njeriun e ndryshon. Abdul Melik ibn Marwani e donë të fort Abdullah ibn Zubejrin, derisa ishte vlla i ngusht me Musab ibn Zubejrin, që të kalojnë vitet e pastaj Abdul Melik ibn Marwani ta mbyt shokun e tij Musab ibn Zubejrin në Kufë. Abdullah ibn Omeri e përshkun Abdul Melik ibn Marwanin dhe thot: çdo kush ka lind gjallë, fëmijë, vetëm Mirwan ibn Hakem e ka lind babën e tij. Çka do me thonë? Do me thonë aq i zgjur ka qenë Abdul Melik ibn Marwani, derisa thuhet ka qenë shumë më i meçur se Mirwan ibn Hakem si me qenë baba i tij. Kjo është do me thonja që ka thonë Abdullah ibn Omer.